Të nderuar shikues të Euronews Albania, përshëndetje. Mirë se erdhët në Balkan Talks. Në emisionin e sotëm do të fokusohemi tek realiteti kompleks politik në Republikën e Serbisë, duke qenë se vendi po I drejtohet me shpejtësi zgjedhjeve parlamentare dhe jo vetëm të datës 17 dhjetor. Në këtë emision do të analizojmë gjithashtu dhe rolin dhe peshën që ka çështja e Kosovës në jetën e brendshme politike të Republikës së Serbisë. Për ta bërë këtë bisedë, unë kam kënaqësinë që në lidhje direkte nga Beogradi të jetë zoti Ç'ndodh, njëri prej ish-politikanëve më të spikatur të parlamentit serb, njëri prej njohësve më të mirë të realitetit politik dhe publik të këtij vendi. Zoti Ç'ndodh, shumë faleminderit vërtet që gjetët kohë të bisedonit me ne për çështjet e komplikuara të politikës së Serbisë. Është kënaqësi dhe përshëndetje për teleshikuesit tuaj. Faleminderit. Zoti Ç'ndodh, pyetja ime e parë do t'ishte: cili është, sipas mendimit tuaj, elementi më domethënës I kësaj fushate elektorale deri tani? Most important issue is that now it's completely obvious that there is no something what we should call pro-European, pro-civic orientation. Çështja e më rëndësishme është se tani është plotësisht e qartë se nuk ka diçka që ne duhet ta quajmë mundësi demokrati pro-evropiane, të orientuar nga qytetarët në Serbi. Të gjitha mundësitë që janë në atë platformë politike në këtë moment nuk janë aq të forta sa për të ndryshuar diçka. Pra nuk pres ndonjë ndryshim pas këtyre zgjedhjeve të 17 dhjetorit. Mendoj se në këtë moment të gjithë në Serbi, dhe jo vetëm në Serbi, janë duke pritur ç'do të ndodhë në vitin 2024. Para se gjithash, ç'do të ndodhë në Shtetet e Bashkuara me zgjedhjet presidenciale të Shteteve të Bashkuara, ç'do të ndodhë në të gjithë Evropën në zgjedhjet evropiane. Çfarë do të ndodhë në vendet lindore, do me thënë gjërat e tmerrshme që po ndodhin, lufta e tmerrshme midis Hamasit dhe forcave mbrojtëse izraelite, dhe çfarë do të ndodhë sigurisht në bërthamën e problemeve të Evropës, çfarë do të ndodhë në Ukrainë. Pra pikërisht ky moment që është diçka që do ta quaj në pritje për të ardhmen. And Israeli defending forces, and what will happen, of course, in a nucleus of problems in Europe, what will happen in Ukraine. So this very moment, this is something which I will call waiting for a future. Mr. Ç'ndodh, Zoti Ç'ndodh, ishit shumë I qartë, por doja të vazhdoja edhe me një tjetër pyetje. A shihni ju dallime në mënyrën se si po e bëjnë fushatën elektorale, Vučići dhe partitë që e mbështesin atë dhe fushatën e koalicioneve opozitare? Basically, there is no difference. They're digging trenches between themselves. They're working on... Në thelb s'ka asnjë ndryshim, ata po hasin llogore mes tyre, po punojnë për ndarjen për herë më të thellë të Serbisë sepse s'kan platforma të ndryshme politike. Nëse keni platformë të ndryshme politike, atëherë duhet të paraqisni platformën tuaj, pra të jepni disa zgjidhje të tjera nga çka ky regjim sot. Fatkeqësisht, shumica e opozitës së sotme në Serbi nuk janë alternativë ndaj qeverisë aktuale. Janë thjesht konkurrencë, po konkurrencë për pushtet, por jo për të ndryshuar gjë, por për të qenë thjesht në pushtet, asgjë tjetër. Competition. They're competing for power, but not to change anything, but to just be in power, nothing else. Mr. Ç'ndodh, Zoti Ç'ndodh, shumë sondazhe dhe shumë vëzhgues politik në Serbi thonë se sipas tyre, koalicioni I drejtuar nga Vučić do t'i humbas zgjedhjet për parlamentin e Beogradit. Para së gjithash, doja të dija, a jeni ju dakord me të? First of all, do you agree with it? Whenever someone... Sa herë dikush thot diçka për sondazhe, duhet I kujtoj fjalët e Josef Vissarionović Stalinit që thoshte: "S'ka rëndësi kush voton, por kush I numëron votat." Pra kemi një traditë të gjatë të vjedhjes së zgjedhjeve në vend. Pra do të shohim, do të doja të shihja disa ndryshime, por s'besoj se do të ndodhin. So we'll see.
I'd like to see some changes, but I not believe that will take place. Mr. Çanak, I wanted your view as it is always... Zoti Çanak, doja këndvështrimin tuaj pasi ai është gjithmonë I sinqert dhe I drejt për drejt. Ka patur valë të shumta protestash të organizuara thuajse në të gjitha qytetet kryesore të Serbisë pas vrasjeve masive. Pra, doja të dija, a ka ndonjë ndryshim midis asaj që pret opinioni I gjerë publik dhe asaj që ofron elita politike, edhe pse në këtë rast, siç e përmendët ju, mungon një alternativë qartë për të ardhmen. You know, 25 years ago I was in active politics, so I led a lot of demonstrations. Ju e dini që 25 vjet më parë kam qenë aktivist në politikë dhe kam drejtuar shumë demonstrata dhe njerëz rreth meje. Kur kryeministri Zoran Xhinxhić dhe opozita demokratike e Serbisë filluan fushatën për të përmbysur diktatorët me Miloševićin, ne organizuam shumë mitingje shumë të ngjashme me këtë që po përmendni. Por ndryshimi kryesor është që jo organizuam tubimet me fjalët "duam këtë dhe atë", "duam ta heqim Miloševićin, na ndiqni", dhe njerëzit në ndoqën. Këto demonstrata që përmendët Serbia kundër dhunës ishin 6 apo 7 herë, 6 apo 7 javë e organizuar nga qytetarë. 6 or 7 times, 6 or 7 weeks, organized by citizens, Pikërisht. plain, ordinary citizens who were shocked because of that level of violence in this mass murder in a school and some mass murders which followed that. Nga qytetarë të thjeshtë, të cilët u tronditën nga niveli I lartë I dhunës, vrasje masive në shkollë dhe disa vrasje që pasuan dhe kjo I tmerroi njerëzit dhe ata s'dinin ç'të bënin, përveç se të dilnin në rrugë. Kjo e ashtu quajtur opozit I shohi këto protesta pas 6 apo 7 javësh. Ata nuk kanë qenë kurrë në vijën e parë, nuk folën kurrë me popullin, nuk e kandiduan kurrë opsionin e tyre politik, thjesht morën emrin Serbia kundër dhunës dhe kështu quhet lista e tyre opozitare. Kjo nuk do të thotë që Vučić është I mirë sidoqoftë. Për fat të keq kam ndjesinë që do të shohim gjëra shumë të këqija në Maltëzi dhe në Bosnjë-Hercegovinë, në një të ardhme shumë të afërt, por kjo opozit nuk do t'i ndalojë sepse mendojnë njësoj si Vučić. Things in Montenegro and in Bosnia and Herzegovina in very near future. But this opposition will not stop that because they think exactly the same as Vučić. Pra, ju nuk shihni asnjë ndryshim. Të kalojmë në një çështje tjetër, zoti Çanak. Duke lexuar për zgjedhjet serbe, një fjali më tërhoqi vëmendjen e shkruar nga një komentator I njohur politik serb. Ai u shpreh: Vučići dhe Dačići po e vendosin lart dhe në qendër çështjen e Kosovës edhe për të treguar se opozita nuk është e bashkuar as në këtë çështje. Is not united even on that issue. Well, Disa ditë më parë ishte një samit në Shkup në Maqedoninë e Veriut. Kishte të pranishëm dhe përfaqësues të qeverisë ruse. They present from Russia government. And Vučić met Belarusian president Lukashenko. Vučić takoi presidentin bielorus Lukashenkon, Tadić takoi Lavrovin dhe disa pjesë të liderëve të opozitës takuan disa njerëz të tjerë nga Kremlini. Pra, kur do e shihni këtë, keni një pasqyrë shumë të qartë. Ai grup është një grup, I cili do të krijojë qeverinë e ardhshme të Serbisë dhe do të ketë, e them me shumë eufemizëm, do të ketë ndikim të fortë nga Kremlini. Për këtë arsye mendoj se, para së gjithash, si të jemi të bashkuar për çështjen e Kosovës, të pranojmë se Kosova është shtet I pavarur dhe nëse e thua këtë në Serbi, ku njerëzve tekstualisht u bëhet shpërlarje trurit për këtë çështje 10, 15, 20, 30, 40 vitet e fundit, nuk mund të fitosh zgjedhjet. Për shkak të kësaj ka shumë njerëz që mendojnë se Kosova është shtet I pavarur, por s'kan guxim ta thonë. 10, 15, 20, 30, 40 years about that issue, simply, you cannot win elections. And because of that, you have a lot of people who don't think that Kosovo is not an independent state, but they don't have a courage to say that.
Zoti Çanak, në studion nga ku po ju intervistoj, pata një bisedë shumë interesante me ish presidentin e Kroacisë Stipe Mesić dhe po e citoj teksa ai analizoi atë që po ndodh me psikologjinë e Serbisë. Sipas tij, shoqëria serbe nuk e bëri atë që bën gjermanët pas luftës së dytë botërore. Gjermanët ulën kokët, serbët jo. Ata e akuzuan Miloševićin jo sepse e nisi luftën, por sepse nuk e fitoi luftën. In majority of cases in Serbia, Mr. Mesić is right. Në shumicën e rasteve në Serbi, zoti Mesić ka të drejtë. Problemi është se kurrë s'kemi pasur ilustrim. Si jemi përballur kurrë me realitetin me çfarë ndodhi në vitet 90. Tani po na rikthehet. Mos harroni se Ivica Dačić, që u përmendët, dikur ishte një folës, zëdhënës i Slobodan Milošević. A speaker of portparole of Slobodan Milošević. That ku ishte edhe zoti Vučić. Be in a government of Slobodan Milošević, Minister for Information and so on. Ishte në ministrinë e qeverisë së Slobodan Milošević për informacione e të tjera. Pra ne kemi pikërisht të njëjtit njerëz që dikur kanë qenë personalisht pjesë e regjimit ushtarak dhe tani sundojnë Serbinë. Si mund të presësh që ata të vet ilustrohen, të vet arrestohen, të vet akuzohen? Kjo nuk është e mundur. E humbëm një mundësi në fillim të viteve 2000 kur u vra Zoran Xhinxhić. E patëm një mundësi atëherë, por për fat të keq humbi. Chance was lost at the beginning of 2000s when Zoran Xhinxhić was assassinated. Yeah. We had the chance then, but unfortunately it was lost. Mr. Çanak, Zoti Çanak, ndërsa po diskutonim këtë çështje, doja t'ju bëja një tjetër pyetje për të marrë opinionin tuaj. Pse zoti Dačić e mirëpriti me aq entuziazëm nipin e Slobodan Miloševićit, Mirko Milošević, dhe e quajti atë si një aset të rëndësishëm për partinë e tij socialiste? As an important asset for the Socialist Party. Because Serbia is living in past. And don't forget that Sepse Serbia jeton në të kaluarën, mos harroni se një nga personat kryesorë në opozitë gjatë kohës së Miloševićit ishte nipi i Draza Mihajlović, drejtuesi i çetave gjatë luftës së dytë botërore. Sigurisht që pasardhësi i Miloševićit tani është interesant për Dačić, sepse kjo për të është garanci që të gjithë rojat e Partisë Socialiste të Serbisë do të jenë besnik dhe nuk do të shkojnë gjetkë. Kjo për të është e rëndësishme. Kështu ai mund të përqendrohet në një objektiv tjetër dhe prandaj ai është kaq i rëndësishëm për të. Important so then he can focus on some other target groups. And that is the reason why he is so important for him. Mr. Çanak, Zoti Çanak, kryeministri i Republikës së Kosovës Albin Kurti vendosi që zgjedhjet që organizohen në Serbi nuk duhet dhe nuk mund të zhvillohen në Kosovë. Si e keni parë ju këtë vendim të kryeministrit të Kosovës? The Prime Minister of Kosovo. I think that is the only possible decision. Mendoj se ky është i vetmi vendim i mundshëm, sepse nëse doni që dikush të organizojë apo të mos organizojë zgjedhje, atëherë duhet të jepni të drejtë atij me të cilin po flet. Nëse Serbia se njeh Kosovën, atëherë si mund t'i kërkoni zotit Kurti të bëjë diçka? Pra së pari njohja, pastaj mund të flasim për gjithçka tjetër. Mendoj se ky është një qëndrim shumë i qartë politik dhe zgjidhjet gjysmake, siç kemi në Bosnjë, janë konflikti ngrirë që do të plas herët apo vonë. That is a very clear political position, and all half solutions, as we have in Bosnia, are basically frozen conflict which will explode sooner or later. Mr. Çanak, Zoti Çanak, me që po flasim për kryeministrin e Republikës së Kosovës Albin Kurti, së fundmi para disa javësh, ai e pranoi versionin e ri të Asociacionit të Komunave me Shumicë Serbe. Pyetja ime për ju është: çfarë mendoni ju për këtë lëvizje? A është strategjike? A do të ndihmojë dhe në ç'dritë e shohin Kosovën perëndimi dhe njerëzit në Serbi pas këtij vendimi të guximshëm? Do të thosha? See Kosovo after this bold decision, I would say.
That is not a bold decision, that is a wise decision. And it is wise because this new concept of association. Ky nuk është vendim i guximshëm, është një vendim i mençur dhe është i mençur sepse ky koncept i ri i asociacionit të komunave serbe është i lidhur me njohjen e Kosovës sepse do të jenë në të njëjtën letër. Pra nëse firmosni njërin, po i firmosnin të dyja. Për zotin Kurti, shumë e rëndësishme është të ndaloj agoni në marrëdhëniet mes Prishtinës dhe Beogradit, por të kesh këtë asociacion të komunave serbe, ku numri i njerëzve që jetojnë në këto 4 komuna nuk është aq i madh sa për të krijuar Republikë të re serbe apo diçka të tillë në Kosovë, sepse Republika Serbe është 14% e territorit të Bosnjë-Hercegovinës, ku ka mbi 1 milion banor. Këtu bëhet fjalë për 35, nëse jam i mirë informuar, 35.000 njerëz. Of territory of Bosnia and Herzegovina and over 1 million inhabitants. We are talking here about 35, if I'm well informed, 35,000 people. You mentioned in briefly... Ju përmendët shkurtimisht në njërin prej përgjigjeve zoti Çanak, por doja një mendim tuajin pak më të zgjeruar. Fakti që Kosova po ndjek këshillën e komunitetit ndërkombëtar dhe asociacioni duket si çështje e zgjidhur, a mendoni se presioni ndërkombëtar do të jetë mbi palën serbe për të ofruar edhe ajo diçka nga ana tjetër e medaljes, siç e përmendët, është njohja de jure apo de facto e Republikës së Kosovës? Sulmi terrorist në manastirin e Banjskës, e mbani mend? Po, patjetër. Situation overnight because till that very moment E ka ndryshuar situatën brenda natës, sepse deri në atë moment zoti Kurti ishte në pozicion mbrojtës, por brenda natës u bë fitues dhe tani këto zgjedhje të parakohshme që kemi tani, sepse këto zgjedhje duhet të mbaheshin në qershor 2024. Këto drejtime më thonë se është ai regjim në Serbi, po nxiton të bëjë një qeveri të re që do të zgjat 4 vjet. Ata presin të zgjasin 4 vjet, sepse ata duhet të marrin vendime shumë të vështira në muajt e ardhshëm. Kështu që pres që në shkurt të ketë firma në disa letra. Which will last 4 years, they expect to last 4 years, because they must make very tough decisions, very hard decisions in the next few months. So I'm expecting in February to have some signatures on some papers. Oh, that's very ambitious. Kjo është shumë ambicioze. Zoti Çanak, pata një intervistë para disa ditësh me analistin e njohur politik serb Dušan Janić. Ai tha diçka që doja ta ndaja me ju dhe të kuptoja këndvështrimin tuaj. Sipas tij, plagosjet e ushtarëve të KFOR-it nga bandat serbe në Zveçan në qershor, sulmi terrorist në Banjsk, pranimi i asociacionit nga Kurti e ka ndryshuar rrënjësisht perceptimin për Vučićin në sytë e komunitetit ndërkombëtar. Pra, nga zgjidhsi i problemit, tani ai vetë është bërë problemi. Keni dhe ju të njëjtin mendim? Jeni dakord me të? Same idea. Do you agree with it? Yes, I just agreed moment ago. That is exactly what happened after Banjska. Now Vučić is a... Por, është dakord që parë, pikërisht kështu ndodhi pas Banjskës. Tani Vučić është problemi, prandaj po përpiqet të forcojë pozicionin e tij përmes zgjedhjeve të reja, qeverisë së re, ku do të ketë një pozicion fiks për një periudhë kohore. Ai është i gatshëm të bëjë gjithçka për ta fituar atë pozicion. Do everything to gain that position. Zoti Çanak, një tjetër element i rëndësishëm i kësaj bisede, për të cilën shtrohen shumë pyetje në hapësirat shqiptare të Ballkanit. Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian janë shumë të interesuara të bëhet një hetim i plotë i asaj çka ndodhi në Banjsk. Në Serbi, apo ndodh ky hetim? Si e shihni ju evoluimin e kësaj rruge të rëndësishme politike në marrëdhëniet midis Serbisë dhe Shteteve të Bashkuara dhe Bashkimit Evropian? Of this important political track in the relations between Serbia and the United States and the European Union. In Serbian public, this very moment, Banjska is not existing. That is simply a taboo thing, and nobody is talking about that. Even nobody is asking what happened with Milorad Dojičić,
Where is he? Në publikun serb tani Banjska nuk ekziston. Kjo është thjesht tabu dhe askush nuk flet për këtë. Askush nuk pyet ç'ndodhi me Milan Radojčić. Ku është? Ç'po ndodh me atë person? Dhe kështu me radhë, dikush që rrëfeu se ishte përgjegjës për një sulm terrorist, plus viktima njerëzore të këtij polici kosovar dhe disa njerëz që e ndoqën në atë aventurë. Mendoj se kjo flet shumë më tepër se çdo gjë tjetër. Me pak fjalë, pikërisht në këtë moment regjimi në Serbi po përpiqet të kontrollojë dëmtimin, të kontrollojë të gjitha ato gjëra, ta fshehin incidentin e Banjskës, të përgatisë opinionin publik për këto gjëra të rënda që do të ndodhin në fillimin e vitit të ardhshëm dhe të fillojë rrethin e ri të sjelljes së keqe. Le ta themi kështu. All those things to push this Banjska incident under the rug, to prepare public opinion for this harsh things which will happen at the beginning of the next year, and to start a new circle of misbehavior. Let's do it that way. Let's say it that way. Mr. Çanak, another question regarding the political... Zoti Çanak, një pyetje tjetër lidhur me peizazhin politik në Serbi. A mendoni se Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian, pra në thelb fuqitë perëndimore, do t'i japin ndonjë mesazh publikut serb lidhur me këto zgjedhje, apo u është lënë tërësisht atyre dhe nuk ndërhyet në asnjë mënyrë në vullnetin e popullit serb? In any way whatsoever with the will of the Serbian people? I don't know. I can't speak in behalf of U.S. Embassy and the U.S. administration concerning Serbia internal issues. But what I do know is that Nuk e di, nuk mund të flas në emër të ambasadës amerikane dhe administratës amerikane në lidhje me çështjet e brendshme të Serbisë. Por ajo që di është se marrëdhëniet me Serbinë pas Banjskës janë në rënje shumë domethënëse. Mendoj se arsyeja pse Shtetet e Bashkuara ende po përpiqen të gjejnë disa zgjidhje me Vučić është se opozita po e thot hapur që nuk do ta pranojnë pavarësinë e Kosovës dhe kështu me radhë. Është një shprehje në gjuhën amerikane. Ai bir, por është yni, nëse më kuptoni. You know, there is expression in American language. He is a son of it, but he is our son. And what I want to say. Absolutely, and this is Ronald Reagan's famous expression. But I want... Absolutisht, kjo është shpreha e famshme e Ronald Reaganit. Por doja këndvështrimin tuaj, zoti Çanak. A prisni që Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian t'i bëjnë më shumë presion Serbisë? Jo, a bëj këtë pyetje, sepse e fundit ishte ministrja e jashtme e Gjermanisë, Annalena Baerbock, e cila tha se Serbia duhet ta ndajë mendjen tani se çfarë dëshiron të bëjë në të ardhmen e afërt. To make up its mind what does it want to do in the near future. I must quote Mr. President Zelensky, who say that he have informations that Balkan is a next playground for Russians to organize a new war, which will take... Duhet të citoj zotin president Zelensky. A I thot se ka informacione se Ballkani është këndi i ardhshëm I lojrave për rusët që do të organizojnë një luftë të re, që do të rreqë vëmendjen e perëndimit nga Ukraina dhe do të përdor, në fakt do të ndaj forcat e perëndimit që në fillim u përqendruan në luftën në Ukrainë, pra në agresionin rus ndaj Ukrainës. Tani ju keni një situatë në Izrael ku rripi I Gazës në këtë moment është katastrofë humanitare të përmasave epike. Nuk di të them fjalë tjetër, pra është shumë e tmerrshme që 2 aeroplan mbajtëse të marinës së Shteteve të Bashkuara janë afër bregut të Izraelit për shkak të kësaj. Nëse rusët djegin Ballkanin, kjo do të krijojë problemin e tretë madhor, pra Shtetet e Bashkuara dhe Perëndimi nuk mund t'i trajtojnë të gjitha këto zjarre. S'dua të përmend mundësinë e Kinës dhe Tajvanit. Close to shore of Israel because of that. And if Russians burn up the Balkans, that will create a third major problem. So, United States and the West cannot handle all these fires. I don't want to mention
possibility of China and Taiwan and so on and so forth. So situation is very simple. Behind all this, I see Kremlin. Behind Ukraine. Pra situata është shumë e thjeshtë. Pas gjithë kësaj unë shoh Kremlinin pas Ukrainës, është e hapur pas këtij sulmi vetvrasës të Hamasit ndaj Izraelit 2 muaj më parë, unë shoh rusët, shoh mercenar nga grupi Wagner këtu në Serbi dhe Bosnjë-Hercegovinë, në Maltëzi. Shoh agent rus, pra agent të paguar drejt për drejt nga Kremlini, të cilët tani po përpiqen të sundojnë vendin, domethënë Serbinë, dhe ta çojnë në konflikt me fqinjët. Kjo është prapa Banjskës, pas kësaj retorikës së Milan Radojčić, në fakt është kërcënim për paqe në Ballkan. Për shkak të çështjes së përforcimit të forcave qytetare evropiane në Serbi, s'është çështje vetëm e Serbisë, është çështje lufte apo paqeje në Ballkan dhe në jug të Evropës. Serbia and push it in conflict with the neighbors. And that is behind Banjska, that is behind this rhetorics of Milorad Dodik, that is actually a threat to all to peace on the Balkans. Because of that issue of reinforcing pro-European civic forces in Serbia is not an issue of Serbia itself. It is an issue of a war or peace in the Balkans and in the south of Europe. Pikërisht, jam plotësisht dakord me logjikën tuaj, zoti Çanak, por sa seriozisht duhet ta marrë perëndimi këtë kërcënim i artikuluar shkëlqyeshëm nga presidenti i Ukrainës Zelenski? The West must understand that Russians are playing chess with all pawns which they have on a board, and that is basically what is going on here. And if somebody think that this what happened in Banjska Duhet të kuptojmë se rusët po luajnë shah me të gjitha burimet që kanë në tavolinë dhe kjo që po ndodh këtu. Nëse dikush mendon se ajo që ndodhi në Banjsk u organizua nga vetëm një person, Milan Radojčić, është ose naiv ose diçka tjetër. Gjithsesi nuk është njeri serioz. Është shumë e qartë që pas kësaj qëndron interesi rus. Nëse perëndimi nuk e kupton se po ta ndalojnë luftën time, me më shumë mbështetje në Ukrainë, më shumë mbështetje për këtë nismë në rripin e Gazës, kjo nismë do të thotë të ndëshkohen të gjithë kriminalet e luftës nga të dyja palët, nga të dyja anët. In the strip of Gaza and peace initiative means punishing all war criminals from both sides. Both sides. First of all Hamas, but Netanyahu as well. And now let's start talking as Së pari Hamasi, por pastaj edhe Tanahu. Tani të fillojmë të flasim si një popull që kaloi luftra të tmerrshme, nuk ka paqe pa drejtësi. Drejtësia është që rusët duhet të largohen nga Ukraina. Izraeli duhet të ndalojë vrasjen e fëmijëve në rripin e Gazës, agjentët rusë në Ballkan, në Serbi, Maltëzi dhe në Bosnjë-Hercegovinë duhet të dëbohen dhe të kthehen në Rusi. Kaq. Russian agents in Balkans, in Serbia, Montenegro and Bosnia-Herzegovina must be kicked out and sent back to Russia. And that's it. And my final question, are you optimistic? Pyetja ime e fundit, a jeni optimist se skenari që sapo përshkruat kaq qartë zoti Çanak do të jetë plani i komunitetit ndërkombëtar për të ardhmen, ose të paktën veçanërisht për të dëbuar agjentët rus dhe forcat e tyre paraushtarake që janë në Ballkan, nga Ballkani, dhe ta bëjnë të sigurt këtë pjesë të botës? I gave you answer. Ju a dhash përgjigjen që në fillim të kësaj interviste, të gjithë po presin çfarë do të ndodhë në vitin 2024, zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara, zgjedhjet në Evropë, zgjedhjet këtu, atje. Të gjithë po shikojnë se çfarë do të ndodhë. There, everybody is looking what will happen. But it will be Do të jetë shumë larg, dhe situata mund të radikalizohet brenda natës, siç e dini. Of course, and that is point. Sigurisht, kjo është e drejtë. Shtetet autoritare si Rusia mund t'i bëjnë gjërat brenda natës, demokracitë janë të vogla. Democracies are Kërcënohen. and they cannot Nuk mund të reagojnë brenda natës dhe ky është problemi më i madh në këtë moment. Kjo nuk do të thotë se duhet ta dorëzojmë demokracinë, përkundrazi. Pikërisht këtë moment duhet të themi se mjafton me kaq. Jemi në një luftë me regjimin totalitar nëpër botë, por së pari me Kremlinin. in a war with the totalitarian regimes around the world
first of all with the Kremlin. Zoti Çanak, është kënaqësi e veçantë të bisedoj me ju. Faleminderit shumë që ndatme në kohën dhe pikpamjet tuaja. Ju faleminderit. Faleminderit shumë që më ftuat. Faleminderit. Të nderuar shikues të Euronews Albania, ky ishte Balkan Talks për ditën e sotme. Deri në takimin ton të radhës, nga unë Franko Egro, faleminderit për vëmendjen dhe miru takofshim.